Qytetarët e komunës së Vrapçishtit i përgjigjen pozitivisht thirrjes së komunës për të ndihmuar zonat e prekura nga vërshimet e një jave më parë në Tetov, me 10 produkte ushqimore, preparate higjienike dhe ujë për pije, të grumbulluara nga ana e qytetarëve, janë nisur sot për në Tetov, të cilat do t'i dorëzojnë shtabit të emergjencës pranë komunës së Tetovës për të bërë shpërndarjen e të njëjtave. Nga java e kaluar në hapësirat e komunës së Vrapçishtit është hapur edhe shtabi komunal, i cili ka pranuar ndihmën nga ana e qytetarëve. Kreu i kësaj komune, Bajram Kadria, shpreti kënaqur me faktin se kompani të ndryshme nga komuna që ai drejton, por edhe shumë qytetarë kanë shprehur interesin e tyre për të ndihmuar Tetovën. Gjatë vikendit janë përgjigjur shumë afarist dhe shumë qytetarë të fshatit Vrapçisht nëpërmjet fondeve familjare të tyre, duke i dorëzuar ndihmat në hapësirat e komunës, dhe sot po ashtu do të nisim 2 automjete, domethënë 2 furgona me ndihmë për në komunën e Tetovës. Normal në bashkëpunim me shtabin emergjent të komunës së Tetovës, aty ku kanë nevojë, aty edhe do t'ua dorëzojmë dhe ata do të planifikojnë se ku do të duhet të dërgohen në bazë të nevojës të cilat kanë informacione shtabi emergjent i komunës së Tetovës. Ky shtab për grumbullimin e ndihmave do të funksionojë derisa të ketë nevojë, thekson kryetari i komunës së Vrapçishtit, i cili shton më tej se në koordinim me shtabin e emergjencës pranë komunës së Tetovës, ndihma që do të grumbullohen në vazhdim do të jenë sipas asaj që do të kërkohet si nevojë urgjente për të ndihmuar banorët e prekur nga vërshimet në Tetov me rrethin. Në koordinim me shtabin e komunës së Tetovës do të shohim se në bazë të nevojës se për çfarë më të qëtë do kenë nevojë në komunën e Tetovës. Këtu, si që e patë edhe ju, kemi produkte ushqimore, produkte higjienike, ujë për ujë të pishëm, ka pas qytetarë të cilët kanë dorëzuar edhe veshmbathje. Tani do të jemi në kontakt të shohim se ndoshta duhen mjetet të cilat ne nuk i dim se u nevojitën, ose mjetet pune apo diçka tjetër, dhe do të vazhdojmë varësisht prej nevoje. Kjo ishte rada e dytë që komuna e Vrapçishtit dërgon ndihmë në Tetov. Shumica e donacionit të radhës së kaluar ishin siguruar nga buxheti i komunës, e cila pos ndihmave në ushqim dërgojnë në Tetov edhe maqineri për pastrimin e gërmadhave nga vërshimet.